Atit, Shpirti Shenjt, eja zbrit mbi ne. Shpirti Atit, Shpirti Shenjt. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, në vazhdim po lusim rruzaren kushtuar Shpirtit të Shenjtë. Edhe në këtë lutje ia paraqesim Zotit të gjitha nijetet e juaja. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Eja, o Shpirt Shenjt, dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Ndize në ta zjarrin e dashurisë sate. Dërgoje Shpirtin tënd, o Zot, dhe çdo gjë do të krijohet. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Të lutemi. O Zot, Ti që i ke mësuar zemrat e besimtarëve të tu përmes dritës së Shpirtit tënd, bëj që i njëjti Shpirt të na japë shijen e dashurinë për të mirën dhe të na mbushë gjithmonë me ngushëllimet e Tij hyjnore. Nëpër Krishtin, Zotin tonë. Amen. Besoj në Hyjin, Atin e Gjithëpushtetshëm, Krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, Birin e Tij, një të vetmin Zotin tonë, i cili u zu për virtyt të Shpirtit Shenjt, u lind prej Virgjërës Mari, pësoi mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiq e u varros, zbriti në ferr, të tretën ditë u ngjall së vdekuri, u ngjit në qiell, rri në të djathtë të Hyjit, Atit të Gjithëpushtetshëm. Andej do të vijë për të gjykuar të gjallët e të vdekurit. Besoj në Shpirtin Shenjt, Kishën e Shenjtë Katolike, Shoqërinë e Shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Trini e Shenjtë, At, Bir dhe Shpirt i Shenjtë, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote. U bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Misteri i parë, Qëllimi i Atit të Amshuar për të shpërblyer botën duke dërguar Birin e Tij të vetëm. Nga froni i Hyjit një zë thirri, Cilin duhet të dërgoj unë? Kush do të shkojë për të shpëtuar botën dhe për t'ia sjellë mbretërinë time? Në mungesë të çdo përgjegje Jezusi, Fjala e amshuar thotë, Ja ku jam, më dërgo mua Atë. O Zot, për meritat e këtij misteri, më bëj një instrument shpëtimi dhe ripërtritje për botën. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, Eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini tejet e shenjtë, At, Bir e Shpirt i Shenjtë, po ta ofroj Fjalën e bërë njeri, Zotin tonë Jezu Krishtin, trupin e tij të mbuluar me plagë dhe gjak, agoninë e tij në kopshtin e ullinjve, fshikullimin e tij, kurorëzimin e tij me ferra, braktisjen, dënimin e tij, kryqëzimin e tij dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e Kishës Sate të Shenjtë, dhe gjakun e të gjithë martirëve për dëmshpërblim të mëkateve të mia dhe të botës mbarë. Amen. O Trini e Shenjtë, At, Bir dhe Shpirt i Shenjtë, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote. U bëftë vullnesa jote si në qiell, ashtu në tokë. Misteri i dytë, Një virgjëreshë e re është zgjedhur për të qenë bija e Hyjit Atë, nëna e Hyjit Bir dhe nusja e Shpirtit Shenjt. Zoti dërgoi një engjëll tek një virgjëreshë që quhej Mari në fshatin e Nazaretit të Galilesë, për t'i shpallur lindjen e Birit të tij të vetëm. Me përshëndetjen e engjëllit, Shpirti Shenjt zbriti mbi të, dhe ajo ngjizi për virtyt të Shpirtit Shenjt. Ajo lindi atë që do të jetë shpëtimtar i botës. O Zot, për meritat e këtij misteri, ma jep hirin që të jem i pastër dhe i përvuajtur, me qëllim që me përvujtrinë t'ia këpus kokën Satanit dhe me pastërtinë shpirti im të jetë tabernakulli yt. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini tejet e shenjtë, At, Bir e Shpirt i Shenjtë, po ta ofroj Fjalën e bërë njeri, Zotin tonë Jezu Krishtin, trupin e tij të mbuluar me plagë dhe gjak, agoninë e tij në kopshtin e ullinjve, fshikullimin e tij, kurorëzimin e tij me ferra, braktisjen, dënimin e tij, kryqëzimin e tij dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e Kishës sate të shenjtë, dhe gjakun e të gjithë martirëve për dëmshpërblim të mëkateve të mia dhe të botës mbarë. Amen. Misteri i tretë. Koha erdhi, Zoti i zbuloi botës Birin e tij, së pari në pagëzimin e tij në Jordan, duke thënë, Ky është Biri im i dashur, të cilin e kam për zemër. Me shndërrimin e tij në malin Tabor, këtyre fjalëve ai ua shtoi këto fjalë, Atë dëgjojeni. O Zot, për meritat e këtij misteri, ma jep hirin që të jem ai që Ti dëshiron që unë të jem, që të jem ashtu si më ke krijuar me qëllim që të bëj atë për çka Ti më ke krijuar. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini tejet e shenjtë, At, Bir e Shpirt i Shenjtë, po ta ofroj Fjalën e bërë njeri, Zotin tonë Jezu Krishtin, trupin e tij të mbuluar me plagë dhe gjak, agoninë e tij në kopshtin e ullinjve, fshikullimin e tij, kurorëzimin e tij me ferra, braktisjen, dënimin e tij, kryqëzimin e tij dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e Kishës sate të shenjtë, dhe gjakun e të gjithë martirëve. Për dëmshpërblim të mëkateve të mia dhe të botës mbarë. Amen. Misteri i katërt, Jezusi shpall mbretërinë e Hyjit në tokë. Në kohën e duhur, pasi ka agjëruar dhe është tunduar nga djalli në shkretëtirë, Jezusi u kthye në qytet për të shpallur mbretërinë e Hyjit. Kthehuni, sepse mbretëria e Hyjit është afër. Ai shkonte, bënte mirë dhe ftonte mëkatarët që të ktheheshin tek Zoti. O Zot, për meritat e këtij misteri, ma jep hirin që ta shpall mbretërinë tënde në tokë, me fjalë dhe vepra, që mbretëria jote të arrijë shpejt në të gjitha skajet e tokës. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit lutu për ne mëkatarët tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja, o Shpirt i Shejtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini tejet e shenjtë, At, Bir e Shpirt i Shenjtë, po ta ofroj Fjalën e bërë njeri, Zotin tonë Jezu Krishtin, trupin e tij të mbuluar me plagë dhe gjak, agoninë e tij në kopshtin e ullinjve, fshikullimin e tij, kurorëzimin e tij me ferra, braktisjen, dënimin e tij, kryqëzimin e tij dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e Kishës sate të shenjtë, dhe gjakun e të gjithë martirëve për dëmshpërblim të mëkateve të mia dhe të botës mbarë. Amen. Misteri i pestë, Triumfi i Kryqit. Ashtu si njeriu u mposht në saje të pemës, po ashtu njeriu do të shpërblehet në saje të pemës, me qëllim që druri i rënies së njeriut të bëhet druri i ringjalljes së tij. Ai erdhi tek të vetët dhe vetët nuk e pranuan. Ata e zvarritën në malin që quhet Golgota, ku e gozhduan në kryq. Mbi këtë kryq, Krishti e shpalli triumfin e tij, duke thënë, Gjithçka u krye. O Zot, për merita të këtij misteri, denjo ta forcosh mbrojtjen e fesë së bijve të tu të vegjël mbi tokë. U bashkofshi në kishën tënde të shenjtë, që ta mposhtin dragoin e kuq dhe të dëftohet mbretëria jote e lavdisë. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona, Si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirt i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini tejet e shenjtë, At, Bir e Shpirt i Shenjtë, po ta ofroj Fjalën e bërë njeri, Zotin tonë Jezu Krishtin, trupin e tij të mbuluar me plagë dhe gjak, agoninë e tij në kopshtin e ullinjve, fshikullimin e tij, kurorëzimin e tij me ferra, braktisjen, dënimin e tij, kryqëzimin e tij dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e Kishës Sate të Shenjtë, dhe gjakun e të gjithë martirëve për dëmshpërblim të mëkateve të mia dhe të botës mbarë. Amen. Të falemi Mbretëreshë, Nëna e Mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jonë. Të falemi, ty të thërrasim ne të shkretët, bijtë e Evës që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë në këtë shekull plot me lot. Deh pra pajtorja jonë, ata sy të mëshirshëm të tu, silli prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kallëzo, o e dhimbshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjra Mari, Amen. Tani të dashur dëgjues po lusim litanitë e Shpirtit Shenjt. O Zot ki mëshirë për ne. O Zot ki mëshirë për ne. Jezu Krisht ki mëshirë për ne. Jezu Krisht ki mëshirë për ne. O Zot ki mëshirë për ne. O Zot ki mëshirë për ne. Hyj At i gjithëpushtetshëm. Ki mëshirë për ne. Jezus Bir i amshuar i Atit, Shëlbues i botës. Na shpëtoni. Shpirt i Atit dhe i Birit, jeta e amshuar. Na shenjtëroni. Trini e shenjtë. Na dëgjoni. Shpirt shenjt që rrjedh nga Ati dhe Biri. Hyr në zemrat tona. Premtimi i Hyjit At. Ki mëshirë për ne. Rrezja e dritës së qiellit autori i të gjitha të mirave. Ki mëshirë për ne. Burimi i ujit qiellor. Ki mëshirë për ne. Zjarr konsumues. Ki mëshirë për ne. Bamirësi i zellshëm. Ki mëshirë për ne. Vajosje shpirtërore. Ki mëshirë për ne. Shpirt i dashurisë dhe i së vërtetës. Ki mëshirë për ne. Shpirt i urtisë dhe kuptimit. Ki mëshirë për ne. Shpirt i këshillës dhe i forcës. Ki mëshirë për ne. Shpirt i dijes dhe i përshpirtrisë. Ki mëshirë për ne. Shpirt i druajtjes së Hyjit. Ki mëshirë për ne. Shpirt i hirit dhe i lutjes. Ki mëshirë për ne. Shpirt i paqes dhe i butësisë. Ki mëshirë për ne. Shpirt i thjeshtësisë dhe i pafajësisë. Ki mëshirë për ne. Shpirt shenjt ngushllues. Ki mëshirë për ne. Shpirt shenjt shenjtrues. Ki mëshirë për ne. Dhuratë e Hyjit të Tejetlartë. Ki mëshirë për ne. Shpirt që mbush gjithë universin. Ki mëshirë për ne. Shpirt i birësimit të fëmijëve të Hyjit. Ki mëshirë për ne. Shpirt shenjt. Na frymëzo urrejtjen ndaj mëkatit. Shpirt shenjt. Eja e ripërtrije faqen e tokës. Shpirt shenjt. Përhape dritën në shpirtrat tanë. Shpirt shenjt. Gdhende ligjin tënd në zemrat tona. Shpirt shenjt. Na ndez me zjarrin e dashurisë sate. Shpirt shenjt. Na mëso të lutemi mirë. Shpirt shenjt. Na ndriço ne me frymëzime qiellore. Shpirt shenjt. Na frymëzo ne me praktikën e së mirës. Shpirt shenjt. Na jep meritën e të gjitha virtyteve. Shpirt shenjt. Bëj që ne të këmbëngulim në drejtësi. Shpirt shenjt. Ji shpërblimi ynë i përjetshëm. O Qengji i Hyjit që i shlyen mëkatet e botës. Na e dërgo Shpirtin tënd të Shenjtë. O Qengji i Hyjit që i shlyen mëkatet e botës. Zbraz në zemrat tona dhuratat e Shpirtit Shenjt. O Qengji i Hyjit që i shlyen mëkatet e botës. Na jep Shpirtin e urtësisë dhe të pastërtisë. Eja o Shpirt Shenjt mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ndiz në ta zjarrin e dashurisë sate. Të lutemi. O Hyj pambarimisht i mëshirshëm, lejo që Shpirti yt hyjnor të na ndriçojë, të na ndezë dhe të na pastrojë, që të depërtojë në ne me vesën e tij qiellore dhe të bëjë që të prodhojmë fryte me vepra të mira, nëpër Krishtin Zotin tonë, që jeton dhe mbretëron me ty, në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Akti i kushtimit ndaj Shpirtit të Shenjtë. Në prani të qiellit dhe të tokës mbushur me lavdinë tënde dhe i gjunjëzuar përpara madhështisë sate hyjnore, po të dorëzohem me shpirt e trup ty i amshuari Shpirt i Zotit. Unë e adhuroj shkëlqimin e pastërtisë sate, tërësinë e palëkundur të drejtësisë tënde dhe fuqinë e dashurisë tënde. Ti je forca dhe drita e shpirtit tim, nga ti unë jetoj, mendoj dhe veproj. Udhëhiqi mendimet e mia, bëj që ta dëgjoj gjithmonë zërin tënd dhe t'i bindem frymëzimeve të tua të ëmbla. Unë po mbështetem në ty, të dorëzohem dhe të kërkoj që mëshira jote të kujdeset për dobësinë time. I gjunjëzuar te këmbët e Zotit tonë Jezu Krishtit të kryqëzuar, duke medituar plagët e Tij, plot besim në gjakun e Tij të çmuar, duke e adhuruar kraharorin e Tij të plagosur dhe zemrën e Tij të shporuar, Po të përgjërohem, shpirt i adhurueshëm, mbështetës i brishtësisë sime, të më largosh nga çdo faj dhe nëse bie të më falësh. Ma jep hirin, o Shpirt i Shenjtë, Shpirt i Atit dhe i Birit, që të të them gjithmonë dhe gjithkund, Fol o Zot, shërbëtori yt dëgjon. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Shpirti Atit, Shpirti Shenjt, Eja zbrit mbi ne. Shpirti Atit, Shpirti Shenjt, Eja zbrit mbi ne. Na drejto, na forco. Na përtëri, na prano. Shpirti Ati, Shpirti Shenjt, eja zbrit mbi.